Plus që jenë në sanksione... A keni besu në herë që do të apërjetë është ditën që Kosova të ketë sanksione nga shtetet e perëndimit? Në jetën time nëndër nuk i kisha pa këtë punë. Jetën time nëndër nuk i kisha pa. Kur? Kur? Kjo për mu ka qenë për te i zhdoj imaginate. Edhe të them të drejten frikën kryesore cilën e kom pas nga kur ka arë vetë vendosja në pushtet, ka qenë pikrisht politika jashtme. Këtu ka qenë pikën cilën jom frigu mas shumëti. Pse? Sepse lëvizja vetë vendosjet, edhe ma herët sa ishte në opozit, ka bët disa poteza cilët nuk ishe në kuadrë të mendimit racional të bëmunit politikës. Për shembul, ne kemi pas rastin kur në thjeshtëzimin në gjërave, thë ishin që bashkimi me Shqipëri bëhet shumë let, vetëm i marri me lëvizin pika doganore nga kufiri me Shqipëri. Nga mërina në mërdare. Në mërdare. Do me thonë, edhe njeri kur balafaqot me gjërat e tila dhe sheket narrativ, ka një loj frike, sepse në rastin matë mirë, njeri ju mendojnë që personat që thonjë gjërat e tila ose s'kanë lidhë absolutisht me kry, ose janë ka bëjnë hajgare me popull, ose piju të regojnë prallat e bukura popullit i cili nuk i ku pjesës qytetarve cilët nuk i kuptojnë këto gjëra sa duhet. Ose rasti tjetër, kur me flamurin kombëtar shkohet në kufi me malin e zi, që është një qmendi e lojit të vetë. Edhe krejt këto për shembul që për të tregoj me punën e bashkimit se sa problemi është ka këtu tek ne. Unë kam pas raste dhe kur kom qenë në shërbim diplomatik, e po dhe kur kom dalë për i shërbimi diplomatik që plot vende nga ato që s'na ka njoft neve, në ato ishin, okej, në regull që shmë ju njoft juve kur një pjesë e politikës juve po dëshëron Kosova mësë me qenë shtetë po do një mu bashku me Shqipëri. Edhe nënën tjetër, kryimi i shteteve etnike, nëse bashkë dojmë të shqyqojmë në thelësi, është një gjë i cili ka qenë i shtym shumë, edhe sot e adit shtyhet nga politika jashtë me ruse. Unë nuk po bëj këto paralele, nuk po thom që vetë vendosja ka punu me agent ruse, larga saj. Mirë po përdu me thonë që domet edhe për kunder nëse e kini objektiv politika, përdim... Po, djenë implikimet e Rusis për qështën e Brexitit, në referendumin në Skotland, qështën e Katalonis... Po, unë nuk du të hyjë në spekulime tila, se nuk ja lejoj vetit asaj, mirë po për se ki pas raste tila dhe në Shqipëri, se një ko filloj edhe Edi Rama pak me folë që shpejti kina me pas një kryetartë për bashkë të senë, edin, ato jonë të regjistru... A nisi me obo trend. E trend. Edhe kjo praktikisht filloj neve që të na shkaktoj problemet mëdha, sepse gjërat e tila do të mendohen mirë para se të thuhën.